Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fillimisht e falenderoj Allahun Azza wa Jalla, elus Allahun që këtë mëjlis Allahu Azza wa Jalla ta bëj mëjlis të khairit, mëjlis të bereqetit, dhe elus Allahun Azza wa Jalla që këtë ndeje që sonte do ta bëjmë ta shohmi para Allahut Azza wa Jalla ditën e kiametit kur do dalmi para tij. Dhe do ta shohmi në peshorën e veprave të mira tona me lenë Allahut Azza wa Jalla. Me lenë Allahut, sonte temën për të cilën do të ligjëroj është roli i familjes në ruajtjen e identitetit fetar të fëmijës. Pra do të flas diçka rreth prindërve, do të flas diçka rreth fëmijëve dhe si ruhet identiteti fetar i një fëmije i cili është musliman. Ne dimi gjithë që familja, këto përfshin normalisht prindërit, baba dhe nëna, kanë dikim të madh në uzimin, në drejtimin, ruajtjen dhe mbrojtjen e fëmijës në aspektin ideologjik, në aspektin e besimit të tij dhe në aspektin e fesë të tij. Allahu Azza wa Jalla neve në shumë ajete na ka urdhëruar që ta ruajmë fëmijën tonë, ta ruajmë fenë e tij, ta ruajmë trupin e tij, si dhe ta ruajmë pasurinë e tij. Nuk ka fare dyshim që nuk ka dhunti më të madhe në mesin e dhuntive se sa ta shohësh fëmijën tënë në rrugë të drejtë. Kur e shef fëmijën që është në rrugë të drejtë, e shef fëmijë i cili kur e urdhëron të respekton, i bindet Allahut, i respekton urdhat e Allahut, është kënaqësi për syt e prindit dhe është kënaqësi për zemrën e ti, kjo është dhuntia më e madhe. Nuk ka dhunti më të madhe për një prind se kjo dhunti. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jalla i përshkroi disa ose tha për disa persona që u ka dhënë këtë dhunti. Dhe Allahu thotë u benin e shuhud. Dhe gjem pranë prindërve, pranë tyre. Do thotë fëmijë që prindi i ka afër, gëzohet me pamjen e tyre, krenohet me lajmet e mira që vijnë për fëmijë e tij, dhe gëzohet, krenohet kur ndokush, thot që fëmija i filonit ka moral, ka fe, ka edukat, dhe është shëndosh e mirë. Kjo për prindin është krenari. Normalisht që kjo e gëzon çdo prind, dhe e kundërta kur prindje e shef, fëmijën e ti që është godit në trupin e ti, është godit në fejën e ti, apo moralin e ti, kjo e piklon, e mërzit, dhe i angushton gjoksin ati. Kjo qartë në banë me dije që kur fëmija qenë ka në rrugën e drejt, kjo qenë ka dhunti, ndërdhuntit më të mëdha që nuk mund që të barazot asgjë qëtër me te. Thoshte Hasan al-Basri rahimullah, pasha Allahun, nuk ka knaci më të madhe për syrin e prindit se sa fëmija që i bindet Allahut apo fëmija që respekton prindin e ti. Thoshte Imam Shafiu, në një prej vargjeve të ti, thoshte, Nemul ilahi ala li ibadi këthiratun, wa e gjelluhun në në gjabu të lëvladi. Dhuntit e Allahut janë të shumta, mirë po më e mira në mesin e tyra shkur Allahut të jetë fëmijën e khairit, fëmijën e mirë. E normalisht që kur e shef fëmijën në rrug të drejtë, me moral të mirë, dhe shef që është i kapër për fenë Allahut. Kjo aludon që ky fëmijë ka punu dhe është punu me te, se nuk mund që ajtë vije vetë vetiju ashtu me të moral. Po normalisht që i kanë parapria ti disa faktor qërë që kanë punu me te deri sa kur ashtë rritë, ka dolë në shesh sjedhja, moralja dhe feja ti. Ne dimi gjithë që me fëmijën meren prindrit, kur prindi e edukon fëmijën e ti, dhe e mëson, dhe jam mëson rrugën e drejt, normalisht që ndikimi tyre do të jetë shumë i madh në ideologji, në ulzim, edhe në rrugtimin e tyre të mëvonshëm. Thoshte një prej poetëve prej të parëve, wa yanshau nashu al-fityani fina ala ma kana alayhi abuhu. Rritet një iri në mesin ton dhe zhvillohet sipas asaj që ka qenë prindi i tij. Ashtu si ka qenë prindi, ashtu dhe se ka eduku prindi, ashtu është rrit edhe fëmija.
Nëse prindi i mbjell fëmijës virtyte, vlera, mirësi, do të korre mirësi me lejnë Allahut. Nëse prindi fëmijës i mbjell degenerim, shkatrim dhe i mbjell këshia, atë do të korre me lejnë Allahut. Andaj thonë që fëmija i shëmbëllën një toke. Tokë që normalisht i kur mbjell në te, atë që i mbjell do të korresh. Sa për kujdesesh për tokën dhe ujit, ashtu do të dale edhe fara prej saj toke. E njëjtë avlin edhe me fëmijë. Fëmija është i tillë, si edukon ti, si e mëson ti, fëmija do të bëhet me lejnë Allahut më vonë. Fëmija, si shembull e ka prindin, edhe nëse e shef që prindi është në rrugën e drejtë, edhe fëmija do të jetë me lejnë Allahut në rrugën e drejtë. Unë e ceka që kur e shef fëmin që është në rrugën e drejtë, kjo për prindin është knaqësia më e madhe që nuk mund t'i barazot asnjë knaqësie për shpirtin dhe syrin e prindit. Kjo është si një hyrje para asaj që do të flasim me lejnë Allahut. Ajo tema e thelbi i temës është se si duhet që ne ose cilat janë gjërat që duhet t'i marrë një prind para prakisht që ta edukojë fëmijën e tij për të arritur fëmijën në një nivel që të jetë fëmijë i drejtë dhe i uzuar dhe në rrugën e drejtë me lejnë e Allahut asaj që. Normalisht gjërat ose shkaqet janë të shumta. Dietar disa i kanë cekë dhe kanë thënë që disa prej tyre janë të mbrendshme, pa dukshme, disa janë të jashme dhe dukshme. Për mos me ngatru më shumë çështjet, do ta shohim si mbas shembujve se çfarë kanë pas për qëllim ulemat. Si çështja e parë që duhet ta marrë çdo prind që ndikon në edukimin dhe ruajtjen e identitetit fetar të fëmijës, është që prindi, baba apo nana që të nxitojnë ta përmirësojnë veten e tyre. Të përmirësohet vetvetja shumë e rëndësishme. Sepse nëse ti përmirësohesh, do të përmirësohet edhe fëmia me lejnë e Allahut azza wa jall. Përmirësimi i prindërve ndikon dukshëm në përmirësimin e fëmijëve. Donjëri mund të thotë po mirë. Ne dimi gjithë që çdo njeri i cili e bën gjunaun e vet e merr me vetë ai vet. Nuk ndikohet fëmia për shkak gjunaut prindit. Prindi ka bën një gjuna, ai e merr. Kjo është e vërtetë. Dhe po ashtu ne themi që veprat që i bëjnë personit vet dobi. Çerve nuk i bëjmë, përveç se disa veprave që janë me karakter të kalues. Nuk është tema jonë aty. Kjo është e vërtetë. Mirë po Allah Zogjel, nga moshira e ti, e hapi këtë derë për fëmijën që të ndikot ose të përfitoje nga bamirësia dhe përmirësimi i fejës së prindit. Sa ma shumë që përmirësohet prindi, ashtë ma shumë do të përmirësohet edhe fëmija. Kjo është një kostisht stimulim, edhe nëzim për shdo nëzitje për shdo prind, baba po non, që ta përmirësohet vetë vetën e ti me qëllim që ti përmirësohet edhe fëmija i ti. Sa ma shumë që përmirësohesh ti, aq ma shumë do të përmirësohet edhe fëmija me lejnë Allahut. Argument, e kemi rastin e Hidrit me Musajnë a.s. Te rasti i ati muri që kërshkuar me një fshat, Hidri e mori e ndërtoj atë mur. Do thot e ktheu, sepse ishte duke e rënë, e fërcoj. E thot Allah Zogjel për këtë rast, thot, wa kene e buhuma, salihan, fe erade rabbuke e njebluga e shuddehuma, wa jastahiri gja kenzehuma, rahmeten, min rapik. Thot Allah Zogjel, ky mur ka qenë i dy jetimave, që prindi tyre ka ndru jetë mahartë. Dhe prindi tyre ka qenë i mirë, e për shak mirësi së prindit, Allahu e ruajti thesarin që ka qenë në natë murë, për këta dy jetima që kur të arrinë moshën madhore, atëre të nxjerrin dhe të përfitojnë nga ajo e mirë që e kalon prindi tyre. Do thotë që fëmija nuk po përfitoj ka nga vesh nga pasuria dhe ato gjërat e patundshme që i le prindi trashëgimi, po përfitoj ka edhe shkaku i përmirësimit të vetës së tij. Parë tonë, do të selefi, gjenratët e para, e kuptoni mirë këtë qëshje. Përëndaj edhe shpesh ka mundësi për me i gjithë thënjët e tyre, që ata kur folnin këtë qëshje, nëzitnin që sa më te për të bëtë ve për të mirë, me qëllim që të përmirësohë fëmija. Thoshtë e sejdim një gjubit. Une, shtoj namazin në file, për hirë të fëmijësim. E shtoj namazin në file, për hirë të fëmijësim. Me shpresë që Allahu do ta drejtojë atë. Sejdi ibn Jubair namazin nuk e ka fol për fëmijën, namazin e ka fol për vete. Po thot, dua që të falim më shumë nafile, që t'i afrohem Allahut edhe më tepër e Allahu kështu ta përmirësoj fëmijën tim.
Thoshte Ibn al-Munkadir, Allahu e rua një rob besimtar, e rua një rob besimtar, i ruan fëmijën ati, i ruan nipin ati, i ruan familjarët ati, shtëpi që i ka për rreth ati, dhe i ruan do qenë në mbrojqen e Allahu për deri sa ky person është i gjallë në mesin e tyre. Kurse thoshte Wahab Ibn Munabbi, thoshte Allahu e ruan me një rob besimtar të drejt një grup njerëzish. Do thotë që pas ka mundësi që me qenë shkak një person në mesin ton që Allahu do të ruaje mesin ton apo familjen ton apo fëmijët ton. Ne kemi shumë rastin për diqëmëri që i shofmi që prindrit kanë qenë burat mirë ose gjyqërit e ti, ndoshta fëmija nuk i ka dali mirë për shkaqet ndryshme normalisht që uzimi nuk është ndurën tonë, ne i marmi thjesht sebepat dhe shkaqet. Mirë për mirësia e prindit ose gjyqit ka roshkak që Allah të arruaje qoftë edhe nipin apo stërnipin e ti. E kështu ndikon për mirësimi njërjut. Se lefi do të partan e kanë posë për bazë fjarën e Allah të zhugjër, këtë Allah men amile salihan min dhekirin o untha ve hua mu'min fele nuhijennehu hajaten ta gjive. Cili do, ma shula po fembër, duke qenë besimtar, bën veprat mira, ne do t'i japim ati një jetë të këndshme. E normalisht në mesin e jetës së këndshme bën pjesë edhe fëmija i drejtë që prindin e kënaq në shpirt dhe jep kënaqësi në jetën e tij. Nuk mund që të barazohet për prindin. As pasuria, e as pozita, e as gjërat që e rrethojnë, se sa kënaqësia kur e shef fëmijën e tij që është në rrugën e drejtë. Allahu subhanehu ve teala po ashtu e sjellin një shembull. Një shembull interesant që ta kuptojmë se sa me rëndësi është vepra e mirë dhe besimi në Allahun subhanehu ve teala. Thotë Allahu subhanehu ve teala: E yawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nab tajri min tahtiha al-anhar fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibr wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha i'sarun fihi an-narun fahtaraqat. Tot Allah subhanahu wa ta'ala a dëshiron ndonjëri nga ju duke qenë i moshuar apo plak në mosh. Thot e me fëmijë të mitur, me fëmijë të vegjël, e të pambrojtur. Do thot Allahu na e ka sjellë këtë shembull. Një plak, një i moshuar, ka fëmijë të vegjël. Edhe plus asoj, thot Allahu, kopshti i tij është plot me palma, edhe me palma hurmësh, me vreshta, edhe shumë lloj farë të frutash. Edhe kopshti, thot, i tij ujitet nga lumi cili rrjedh. Do thot nuk mundohet kurrë. I ka gjitha dhuntit edhe të mirat. E si ta ruaj e këtë aj? Thotë Allah zë gjënë këtë rast, normalisht, a kishte pas dëshim do njëri, të kishte qenë këtë pozit, dhe kopshë i ti të ishte gjek jaskush. E si ka mundësi që të ruat kopshë i ti? Kopshë i ti ka mundësi që të ruat vetëm se nëse aj, ja ka frigën Allahut dhe banë veprat mira. E nëse ja ka frigën Allahut, i respektojnë ligjet Allahut, edhe bën veprat mira, atëre do të ruhet ajo. Ajo friga jote që e ke për fëmijët e tu, dhe që e ke për pasurinë tënde, do të ruhet me lejnë Allahut. Mirë po nëse ti e përmirëson vetën edhe ruan vetën tënde. E Allah pas këti ajeti e sjedhi ajetin qëtër për me qartësu se cila vepra është më mirë në mesin e veprat mira. E në këtë rast e përmendi shpenzimin. Dhe thotë Allah zhujel, ja ju helledhina aminu, anfiku min tajibatin ma keseptum, o mimma akrejna lekumin e lart, o ju besimtar, shpenzoni nga ajo që ne u kemi dhën nga mirësit, dhe poshtu nga ajo që ne u kemi nxerë nga toka, do thot jepni, shpenzoni, sepse sadakaja shpenzimi dhe bërje veprave të mira dhe mos e rënja në padrici, janë veprat mira të cilat janë shkak, që ta ruajnë vetën tënde, fejnë tënde, ta përmirësojnë, sjedhen moralin tënë, e kështu do të përmirësojnë me lejnë allot, edhe fëmija ytë, dhe trashëgimtarët e tu. E normalisht që për ta kuptuar realitetin e sadakas një prind, edhe veprave të mira janë gjitha këto ajete. Sepse ai i cili shpenzon dhe i cili jep, le ta di që Allahu do ta ruaje atë dhe fëmijën e tij dhe pas vdekjes së tij do t'ia ruaje trashëgimtarët e tij nëse ai ka qenë i tillë. E Allahu thot: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu 'alayhim" Feljet të kullaha u aljekullu kaulen se dide. Thotë Allahu, letë të druajnë ata të cilët
pas vete do të lënë familjë, ose ata lënë pas vetes familjë të mitur, dhe kanë frikë për ata, friksojnë, do të letë ja kanë frikën Allahu dhe letë a thonë të vërtetën. E do thotë nëse ti ja ke frikën Allahu, i respekton ligjet Allahu, nuk i te kalon kufin të Allahu, dhe e thuat vërtetën me lenë e Allahu, Allahu do të ruaj e ty, dhe do të ruaj e edhe fëmijën tënd. E do thotë, si shkak i parë, është përmirësimi i prindit, babës edhe nënës, nëse dëshiron që të ketë fëmijë të drejtë. Si shkak tjetër ose për shkaqeve tjera, pas përmirësimit të prindërve është duaja e prindërve për fëmijët e tyre. Shikoni, unë nuk besoj që ka prind i cili nuk lutet për fëmijën e tij. Do thotë, nuk besoj që ka prind i cili nuk ja do fëmijës së tij të mirën. Vetëm nëse ai prind është i keq dhe ja do të keqen fëmijës së tij. Çdo prind ja do të mirën fëmijës së vet. Andaj çdo musliman i cili kur i ngrit duart e tij dhe i lutet Allahut, çdo herë e lut Allahun që Allahu t'i japë fëmijët hajrit, t'i apërmisoj moralin e tyre dhe t'i ruaj ata. E luqja është një prej shkaqeve që e përmirëson fëmijën. Sa luqe e nënave tona dhe sa luqe e prindërve tanë që janë ngrit në thellësinë e natës dhe ja kanë drejtu duart Allahut me luqe, sa luqe të tyre kanë rënë shkak që ne qemi në rrugën e drejtë. Apo Allahut na ruaj nga një sherr. Apo Allah Zogjel në jopë një të mirë. Shkak luqa e një nonës, luqa e një babës, të sinë ti ndoshta nuk e respekton dhe fjartja këta. Prandaj Allah Zogjel e përmendin Kur'an për Ibrahimin e Resiram. Tha, Ibrahimi e ka lutë Allah dhe ka thonë, Rabbi Gjalni, mukime salati wa min dhurrijeti, Rabbena vë të kabbel dua. O Zot, ma bëj për atyre që e falin namazin, që dhe pasarësit e mi, o Zot, na e pranon neve luqen tonë. Po është Allah Zogjel e përshkroj për Merjemën, për nanën e Merjemës, gruan e Imranit. Kur ajo e lindi fëmijën e saj, tha, wa inni se mejtu ha Merjem, unë e emërtova vajzën time Merjem, wa inni uajidhu ha, bike vë dhurrijet e ha, minë e shejtoni rëgjim dhe o Zot. Atë dhe pasarësit e saj, mbroj nga shejtani i mallkuar. E Allah çfarë tha? Fetaqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha zakaria. Thot Allahu, thot e pranoi me ëngjël, e bëri që të rritet ajo mirë, me mirësi dhe e bëri që Zakaria të përkujdeset për Meryem. Zakaria thuhet disa thon për ulemave që ka qenë burri i tezës, disa thon që ka qenë burri i motrës, sidoqoftë Zekeria ka qenë kujdestari i Merjemës, e cila ka qenë nëna e Isës alayhiselam. E do thotë që një luqe ka mundësi që të bie shkak që Allahu Zotëri ta uzoje edhe ta mbrojë fëmin tan. Po ashtu Allahu Zotëri kur e përmendi në suretul Furkan në fund, për cilësitë e robërve gjithë mëshirshmit Allahu Zotëri tha që ata kur i luten Allahu thon: "Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imam." Ata thon: "O Zoti ynë, na dhuron nga gratë tona dhe fëmijët tanë që shprehje për shpita tanë, për sy tanë, dhe na bëj që të jemi shëmbëtyr për të mirë." Thoshte një prej të parëve tanë që nuk ka namaz që nuk e kam lutë Allahut Azhajal me këtë luqe. Nuk ka namaz që jam lutë vetëm se këtë luqe e kam përmend në mesin e luqeve të mia. Do thot është lutë të Allahut Azhajal që Allahut Azhajal t'ja përmirësoj fëmijët dhe gruan edhe të jetë shembull në të mirë. Shkak tjetër që ndikon që t'i ruhet fëmijën identiteti fetar, është që prindrit kujdesen që t'u shehen me halal. Normalisht që ushimi halalit ndikon në rritjen e fëmijës, si dhe ndikon në fen e vetë prindrëve, po në fen njëkohësisht në fen e fëmijës. Ata persona që mundohen që t'a ruajnë fen e tyre duke ushirë me halal, Allah Zotëri nuk u aqon mundin e tyre poshtë. Fryti do të dalë me lenë Allahu ta suqel. E ata që ju shenë fëmijët e tyre me haram, është problem vetë për prindin, po njëkohësisht edhe për fëmijën. Thotë për amesësëm, e dini rasin ati personi që e ka përmend, i cili ka qenë i pluhurosur dhe me flokë të shpopuritura. Do thotë që ka qenë udhëtar. E normalisht që kur është personi udhëtar, luqja e tij është më afër pranimit. E thotë për amesësëm, ky person i ka ngritë duart e ti dhe ka thonë, ja Rab, ja Rab, o Zot,
Dhe thot për amës e sem, wa matamuhu haram, wa melbesu haram, wa gudhje bil haram, thot ushimi ti haram, pijet ju haram, ashtë ushime haram, fa anna ju stegjavu li dhalik. E si ti përgjigjet Allah zë gjithë, ti personi, i cili e ka ushimin, pijen, veshen i ka me haram, e si ti përgjigjet Allah luqës ati. Po shtë thot për amës e sem, kullu gjesedin, nebetem min suhtin, fe naru aula bihi, çdo trup i cili është rrit me haram, zjarri është më meritor për te. E do thotë që ti kur e ushen trupin tanë me haram, dhe ushen fëmijën tanë me haram, luqet e tua nuk pranon, e dëmton fejnë tënde, dhe dëmton njëkohësisht edhe fëmijën tanë. E kur dëmtohet fëmija, atëherë mos prit prej ti nesër që ai do të heci në rrugën e drejtë dhe do ta dije ç'është halali kur është ushqim me haram, dhe ka po prindin e ti që punon me haram, dhe e di se çdo gjë që duhet që të punohet është njëjtë si prindi i tij me haram. E Allah subhanahu wa taala thot: "Jo me yajma'u kum li yawmin, jo me yajma'u kum li yawmil jam, dhalika yawmu taghabun." Thot Allah thot do t'ju bashkoj të gjithëve në ditën e bashkimit, kjo është dita e humbjes dhe dita e fitores. Dikush humb, dikush fiton, dikush është mashtru, e më i mashtruari është ai person i cili ka punu tan jetën e tij, pasurinë e tij e ka fitu me haram, ose ndoshta e ka përzi dhe trashëgiminë ja kalon fëmijës së tij, e ai fëmijë ushqet me pasurinë e prindit të tij që është fitu me haram, e pastaj gjunon e me prindi e atë zullumin e bereqetin, humbjen e bereqetit, sepse te fëmija ndoshta ka mundësi me ndiku direkt apo indirekt, Allah ja merë bereqetin pasurisë, se dhe ja merë bereqetin fëmijës në jetën e ti dhe fëmija nuk shef hajrë, shka ku i prindit e ti. E do thot që Allah kështu neve për nësë provojka, dhe fëmijët e tanë që ne duam të shohim në rrugë të drejtë, nuk po i shohim në rrugë të drejtë, sepse gjunat e prindit ndikojnë dhe prindin Allah e sprovon në këtë formë. Prej shkaqeve qira, që ndikon në edukimin e fëmijës dhe ruajtjen e identitetit fetar të tij, është zgjedhja e nënës së tij fillimisht. Normalisht to shkaqet që i ceka merret janë shkaqet ndryshme, që e ceka dietar që e përmendin dhe i ndajnë, kurse prej tash fillojmë ato shkaqet e jashtme dhe dukshme. Prej shkaqeve të para është zgjedhja e nënës. Normalisht që zgjedhja e nënës për edukimin e fëmijës është shumë e rëndësishme. Kur e zgjedh nënën e cila është fetare, e cila është e ndryshme dhe ka moral, dhe familje e saj janë familje fetare, familje të edukua, e kanë eduku familje të tyre me vlerë, e kanë eduku do thot, ja kanë bjithë vlerat asaj, aje kupton mirë që është feja, e kupton mirë që është burri, e di mirë që është familja dhe përgjecia për familjen dhe si duhet që të edukohet familja. E nëna e cila nuk është eduku në këtë mënyrë, aje nuk e di asë që është feja, asë që është burri, asë që është familja. Pra ndaj sot shohim shumicën e rasteve, martesat dështojnë për këtë arsye. Dhe poshtu fëmijë devijojnë për shkak se nëna nuk merret me fëmijë. Nëna merret tan ditën me problemet e huaja, me thashëthënje, me problemet e qirrve, me ankesat e qirrve, me muhabetet e qirrve, merret tan ditën me rrjetet sociale, tan ditën merret me postime dhe tan ditën merren me leximet kota, kurse fëmia i bredh rrugëve dhe fare nuk e intereson nëna se ku është fëmia. E normalisht nëna e cila e ka frikën Allah dhe e di që do të gjove përgjësi dhe e di që aje dukon breza dhe ajo është përgatit për këtë qëshe për martesën e saj dhe e ka dit se si duhet që ta edukojë fëmijën, aje do të merret me lenë Allah me fëmijët. E normalisht ndikimi i nënës është shumë i madh, se në përgjësi fëmijët janë të lidhur me nënën sa me babën. Baba shimull është jashtë, nuk ka kohë, një pjesë ditës është jashtë punon, e nëna merret me fëmijën. Edhe zakonisht fëmijët janë të lidhur më shumë me nënën. Edhe kafshët një. Kur janë më të vegjël, e duan më shumë, afrohen më shumë dhe ndikimi nëna e ka shumë më të madh se sa baba në disa prej rasteve. E kështu që kur nëna është edukuar me lenin Allahut, edhe fëmia do të edukohet. Shkak tjetër është shpenzimi për fëmijët. Shpenzimi për fëmijët normalisht sipas mundësive dhe sipas rregullave të shariatit, është një prej shkaqeve që fëmin e çon që të jetë në rrugë të drejtë dhe fëmia të edukohet dhe fëmija ta ketë një karakter i cili do tjetë përpëllshmëri me shëriatin e Allah të zbëgjën. Fëmija i cili shpenzohet për te, si pas regullat islamit, dhe nuk lije taj fëmi që të shikoj e qirë, dhe duar të qirëve, dhe të prese për e qirëve, dhe të lakmoj e të qirë, kur i shef,
Ky fëmijë me lenë Allah do ta mësoje krenarinë, do ta mësoje atë vetë mjaftueshmërinë, mos varet prej qerve, dhe poshtë do ta mësoje se si duhet që të qetë shembull për fëmijën e tij, tarmën e tij. Normalisht që kur prindi shpenzon, në këtë rast ai i cili jep është dora e lartë. Ai i cili e merr është dora poshtë. Zakonisht ai i cili jep është bamirës. Edhe shpirti i njeriut nga natyrshmëria e tij është që kur jep dikush për te ku shpenzon, shpirti anon kaj. E do. E kur fëmija e shef që prindi shpenzon për te, atëre fëmija e do prindin e ti. E respekton ma shumë, edhe i bindet ma shumë. E kjo e kënosh prindin. E normalisht që kur fëmija e shef prindin që po shpenzon për nevojët e ti, atëre kjo do t'i mjaftoj me lina lot. Po kur prindi e le dhe bët kopras dhe nuk shpenzon për fëmijën e ti, po folin suazat islamin, suazat lijuarës, atëre fëmija shka zemrot. Fëmija irritohet, i shef qirë qokët e ti që kanë pasuri, prindrit e tyre ju japin, ky nuk ju jep, e çfarë nxit? Fëmijën e nxit që të rrie rrugëve, që të shkojë pas shokëve që kërkojë tolla, ose e nxit që të shkojë pas biznesit, drogës, alkoolit edhe cigares, edhe pastaj do thotë normalisht që kjo do të ndikojë në shkatrimin e tij, e mirë për atë fëmijë dhe dy herë mirë për atë prind i cili e ka lënë që të vijë në këtë gjendje edhe ta shkatërrojë fëmijën për shkak koprasisë së tij. Normalisht kanë shoqat islamit po flas, nuk po flas për shpenzimet që janë jashtë rregullave të islamit apo jashtë rregullave të asaj që njihet si e logjikshme edhe normale. Për shkaqjeve tjera që duhet që prindrit të mundohen ta japin është sjellja e mirë në mes tyre. Sjellja e mirë në mes babas edhe në mes nënës. Normalisht që prindrit duhet që mundohen që njëri tjetrin ta respektojnë, sepse kjo për fëmijët është shumë e rëndësishme. Kur fëmia e shef mëshirën në mes prindërve, shef dashuri, shef urtësi dhe burtësi, kjo ndikon shpirtrat e tyre, stabilitet. Fëmia është më stabil. Fëmia normalisht do të marrë çrregullime shpirtërore kur i shef prindërit duke pas mos marrveshje njëri me tjetrin. Duke e rre prindi nonën ose nona duke ia kthyr fjalë do thot prindi duke mos e respektu. Kjo për fëmijën është shkatrim për moralin e tij dhe për brendsinë e tij. Kur fëmia e shef që prindi nuk e respekton nonën, e nënshmon. Edhe ja nënshmon asaj nderin, ja nënshmon asaj do thot karakterin. Atëre fëmija do ta urrejë prindin e tij dhe nuk do ta respektojë nënën e tij. Fëmija në këtë rast prish, shkatrohet. Kur e shef fëmija, veçanti nëna, veçanti vajza, që nëna e saj nuk e respektojë babën e vet. Këtë karakter do ta mbjellë në shpirtin e saj. Nëse një fëmijë e ka pa nënën e saj duke vepruar ashtu, ajo do ta veprojë njëjtën gjë me lenë Allahut me burrin e saj. Kjo nuk do të thotë që është rregull i përgjithshëm. Mirë, po ka shumë raste ku kjo ka qenë shkaku kryesor që vajza nuk ka pa se si duhet që të edukohet ose si duhet që të respektohet burri sepse nuk e ka pa këtë gjë te nëna e saj. Edhe njëta vlen për atë person që e ka pa prindin duke e rre nënën vështimsi. Ai mendon që et forma e edukimit të gruas është në këtë formë rrahja e saj. Madje ka përmetor çudi. Për i vajzave që mendojnë, se ajo duhet që të rrehet pa tjetër, sepse në këtë form edukohet vajza, sepse ajo nuk ka po ndryshe metod edukimi përveç se këtë loj edukimi që e ka po të prindi saj. Baba e ka rrinonë në vazhdimësi dhe pastaj vajza mendon që edhe nesër ku të shkojë të burri saj, kur gabon burri duhet për me rrehet pa tjetër, sepse në këtë form do të edukohet ajo. Dhe e pranon dhe thot, duhet pa tjetër femra që të rrihet, ama kjo nuk është e drejtë. Islami nuk na mëson kështu. Dhe ky nuk është Islam. Pejgamberi Allahut nuk ka rre, dora e tij nuk ka prek. Grua nuk ka rre. Asnjë prej grave të tij. E do thotë që ky lloj i edukimit është i gabueshëm. Dhe këto pamje janë shumë dëmshme për fenë e fëmijës. Dhe për rritjen e tij më të qeshme. Shumica e destabilizimit ose destabilizimeve shpirtërore të fëmijët, shkak ka qenë mos marrveshja mes prindërve. Dhe ndarjet e tyre dhe problemi që i ka njëri me tjetrin. E kur prindëri shfaqin stabilitet familje, shfaqin dashuri, mesjellje, dashamirësi, me lenë Allah ke për me pasje fëmija, do të rritë stabil. Burri do të edukoj gruën e ti, në darman dhe vajza do të respektoj burin e saj. Për ndryshe, ma vonë ke për mi po gjitha ato defekte që ne sot i shohmi në mesin tonë. Po shtu prej gjera veqera që duhet
prindit të përkujdeset, të arruaj identitetin e fëmis, identitetin fetar, është do të thot masimi I fëmis o tyre, masim dobishëm. Allah zë gjithë thot, jajuhe ledhina amenu ku e në fusekum vë ehlikum nar, oj besimtar, ruani vetën dhe ruani familjar tuaj nga zjarë më gjënimit. Allah zë gjithë këtë ajete ka përmin fillimisht vetën, do thot kujdesu një fillimisht për vetën tuaj. Nëse ti nuk kujdesesh për vetën, si ka mundësit e edukosh fëmin. Ash për keqardje, një dukuri që e shohë me të disa prej atyre që janë të kapër për fe, që miren me fëmijët e tyre maksimum, kurse vetën e neglizhojnë. Xhami nuk e shef, ligjërata nuk e shef, nuk prezanton mejliset hajrit, nuk prezanton leximin e Kuranit, kur e pyet ku është ta nditën merre me fëmijë, se kanë frikë që fëmia im do të devijojë, tamam? Ama për ku e merr ti atë burimin e dijes për mjedhën fëmisë? Ti patjetër vetë duhet që të edukosh, vetë duhet që të mësosh, që ta mësosh edhe qetrin. S'ka mundësi që ti ta mësosh dikë pa dije. Dijenia është një prej shkaqeve që të çon në rrugën e drejtë dhe ta dallon të mirën nga e keqja. Fëmia për ta ditë mirën nga e keqja patjetër duhet që të mësoje. Ti e mëson i jep mësim dobishëm edhe normalisht që ai në këtë rast e di. Thoshin disa prej të parëve tonë, një prej shenjave që fëmia është në rrugën e drejtë është turpi. Është turpi. Kur fëmia normalisht e di turpin, largohet prej asaj gjëje e cila është e dyshimt. Hik prej aromit. Me po fëmia ku nuk di turp, atëherë është problem. Gënjen, mashtron, tradhton, gjitha i ban. Ani pse më pomi të jashme duket i kapur për fe. Duket me moral. Mirë po, kur fillon bashkëpunimi me të, e shef që për pak për shumë gënjen. Nuk e llogarisi gjuna. E shef për pak për shumë tradhton. Fjalë nuk i mban. Premtimi nuk e realizon. Do thot gjitha këto i ban pse? Për shkak se edukimi i tij ka qenë në këtë formë. Për shkaqe veçira është bashk ndeja dhe bashk bisedimi i prindërve me fëmijët. Kjo është shumë e rëndësishme. Shikoni fëmia, nëse nuk e gjen prindin si shok, atëherë do të marrë qirë për shok. Fëmia ka nevojat e vet. Dhe i ka brengat e tij dhe i ka ato përgjegjësitë e tij që i ngjenin në veten e tij në moshën që gjendet. Ai nganjëherë dëshiron prej teje disa qartësime. Që normalisht ato qartësime nuk i gjen dikun. Ka mundësi të gjen rrugë. Po ato qartësime janë qartësime që jep rruga, jo prindi. Edhe fëmia kur flet me prindin lirshëm dhe ja cek problemet e tij, dhe ja cek atë që e mundon, dhe si e shef jetën, atëherë me lenë Allahut këto ndëja do të qenë bereqeshme dhe fëmia do të përfitojë. Kur fëmia e fiton besimin te prindi i tij, atëherë ai nuk i kërkon ato përgjigje të qertë. Nuk i kërkon ato përgjigje nëpër rrugë te shokët e tij apo te ata qertë që janë nëpër rrugë dhe që menzi presin njerëzit të tillë që ta edukojë ai si do vet edhe pastaj ta largojë nga rruga e drejtë. E do thot ndëja me fëmit, bashndëja familjare. Është një prej shkaqeve që e forcon identitetin fetar të fëmisë edhe e ruan atë. Po ashtu, prej shkaqeve tjera është largimi i fëmijës nga gjërat e turshme dhe nga gjërat të cilat janë të dyshimta. Unë e cekat që turpja shumë e rëndësi. Sepse nëse ajo posedon turpin edhe ka droj Allahu ta zotëll, ai do të ruaj. Edhe do të ikë gjërave të dyshimta. E prindi e ka për obligim të ja mësoj ato dhe ta largojë nga ato. Qoftë ato edhe nëse janë diçka do thotë dyshimta që në te ka dyshim që ndoshta fëmia nuk mund ta arrijë. Mirë po ja përmend, ja mëson. Ka nevojë fëmia për gjëra të tilla. Ja cek cila gjë ban, cila gjë nuk ban, cila ka dyshim, cila nuk ka dyshim, e largon nga gjërat të cilat janë dukshme haram, ja mëson dëmet, ja mëson ç'është cigaria, ç'është alkooli, ç'është droga, ç'është zinoja, ja mëson, e edukon, mos vije turp. E mëson, është fëmia jote. Më mirë ti e mëson se sa ta mësoj dikush rrugëve. E kur e mëson, ai me lenë Allah pastaj e di edhe vet. Po është largimi nga shoqëria e keqe. Prindrit si prindër normalisht duhet që të përkujdesen maksimum që shoqëria e fëmijës jetë shoqëria e mirë, shoqëria e hajrit, shoqëria e cila është shoqëri e cila nxit ambicie, nxit do thotë në vepra të mira, nxit në besim. Shoqëria e cila është për mohabet për kafe kosa dush. Shoqëri për gibet dhe barqje në fjalëve kosa dush. Shoqëri për tradhti, për mashtrime kosa dush. Është për mëtor keq kur një person i cili është fetar ulet me ty. Dhe brenga e tij është barqja e fjalëve. Përgojimi, marrja me çështje timta, jo me ambicie, nuk ta shton imanin. Probleme derisa ti kur vund e shef vetveten ku të ka shuar ju, askundi.
Çfarë ke vepruar? Asgjë. Kur e ke një shok i cili të vend, ta përkujton ahiretin. Ta mëson fen, ta mëson një hadith që e ka dëgjuar, një mësim, një këshill. Ai tako brengën kur e di që gabon, ai këshillon. Nëse e shef që je në gjuna, ai të mëson. Kjo është shok i mirë. Mirë po shok për kafe dhe muhabet ke sa dush. Mirë po shok i cili çon për në xhenet ka pak. Kjo është realiteti ynë, i cili neve na dhem, mirë po është realitet, edhe duhet ta pranojmë. Mirë po është ti se si e pranon dhe sa ti e kupton këtë çështje ata që e reflektojnë. Sepse ata që e reflektojnë është gjuna, mëkat edhe ulja ambicieve. Kurse nëse ndonjëri përçon mesazhe dobishme, edhe ulet me ty dhe të mëson, ulo me ta. Për këtë arsye, ti si musliman, ulo, qëndro pak, mos rri shumë, sepse ajo ndeja shumë po ta prishin imanin. Deri gjithu që kam qenë mirë, deri gjithu që kam pas imanin në kulm, ta shkero, pse, thot kam det me njerëzit që nuk kanë qenë kapër, ma mirë kam qenë, ta shqëndroj me fetarë më karo imani, të karo imani për shak se ti me ta nuk ban, nuk folë për qëshje të kajri, dobishme, ti folë për qëshje të setjan të kota. Ato gjërat e kota të prishin, nga dalë, gradualisht, vetëm si kur ta shish vetën, ke ndryshu, deri gje ke qeni pari, ke, në safë, so gje i fundit, deri gje ke falë na filet, tash nuk i falë, deri gje ke lezu kuran ka njërë, tash nuk lezon, deri gje ke qeni i përpik në sonete, tash nuk i ban, deri gje ke qeni maj mirë, nuk, i ke i karamik, tash tu ka mos pajtim, ose e merë si qëshje dytësore, e kështu me radhë, gjitha këto ka nërë shoku i monit, dhe shoku i ndes me shok të li, andaj thonim, ose thoshin disa prit parve tanë, anil mar i la tesel, wasel an karinahu, fe kullu karini bil mokarani je këtedi, thoshte mos pyet nëse do, për ta, nëse do që dish për dikë, mos pyet për atë, pyet për shoku në ti, sepse shoku i ti të regon qëfar feje ka aj, për ta sirin ti, interesosh. E do thot që këtë formë, inshallah, me lejnë Allah, shpresohet që fëmija të rritet edhe të edukohet. Dhe si shak i fundit, me lejnë Allah, më stas gjasmi shumë, është që duqet për kujdesin prindrit, është vendbanimi ku jeton fëmija. Normalisht që vendbanimi luan shumë rol transition në edukimin e fëmis. E dini rastin ati që i kanë bytë 100 veta dhe pastaj, kure ka pyta atë djetarë se qëfar të veprojë, një prej këshilave madhështore që e ka dhënë ai, i ka qenë ose e ka pyta fillimisht ku jeton ti, në qëfar ambienti. I ka thonë jetoj filan qytetin. Filan qyteti ka qenë i njohur për gjunahe. I ka thonë largoju për ati. Largoju. Largimi ti ka qenë shka që ta fitoj gjennetin. Në dinë rastin gjithë që kur ashtë njësë për filan vendin e kam su, i ka thonë shko të filan vendin. Kur ka hes rrugës, me lasit e ka në marrë shpirtin. Dhe kjo ka qenë shka ku qaj ty e në gjennetin e Allah të sushel. E thonë ule motë që kjo është mësim për neve që nëse je me një rreth që për fëmijët e tu është i dëmshëm, largoj prej atij. Nëse je me një vend që nuk ka xhami dhe je shumë larg, dhe s'ka mundësi të dëgjohet ezani dhe fëmia jote vihet ta falë namazin, atëherë largoj prej atij. Nëse ke mundësi. Nëse je me një rreth ku aty dominon gjuno, droga, bigjozi, alkooli, edhe gjunat e tjera, largoj prej atij. Është më e mira për fëmijën tënde. E në këtë rast nëse fëmija rritet me një ambient qëndosh, do të jetë më qëndosh. Nëse fëmija rritet me një ambient i cili është i dashur, do të jetë i tillë. Dhe përfundoj dhe ta vërtetoj atë që e fillova në fillim, që për ta ruajtur fëmijën duhet ta përmirësojmë veten tonë. Kjo është baza. Nëse duam ne fëmijë të hajrit, të devotshëm, patjetër ta përmirësojmë fillimisht veten tonë, e kështu me lejnë Allah do të përmirësohet edhe fëmija jonë. Thoshin disa prej parëve tanë, kush ja ka frikën Allahut, ai vetëm se e ka ruajt vetën e tij. Dhe kush nuk ja ka frikën Allahut, atëre ai e ka humbur vetën e tij dhe Allahu nuk ka nevojë për te. E kur Allahu nuk ka nevojë për ty, atëre dije i cili do të jetë rezultati dhe përfundimi yt. Kjo ishte shkurtimisht për sa i përket kësaj teme, edhe pse tema është e gjatë edhe e gjerë dhe ka nevojë për shumë trajtime, po besoj me lejnë Allah të kjo në fund këshillës për neve dhe për gjithë ata që na kanë dëgjuar. Elus Allah nëse do gjithë që Allah zë do gjithë fillimisht neve të në përmison. Elus Allah në që Allah zë do gjithë fëmijët e tonë Allah të i ruan dhe Allah zë do gjithë të i uzon. Elus Allah në që Allah zë do gjithë ata të i bëj musliman të hajrit, knasi për sytë e tonë dhe elus Allah në që të i shopë me gjdo her ata dhe fëmijët e musliman vë në rrugën e drejt dhe elus Allah në që me ta me prindrit tonë të si në kanë eduku, në kanë mësu. Në takojnë gjennetet e Allah të zë gjellë, wa kulli kulli adhu, astagfirullahi li u lakum, walhamdulillahi rabbil alamin.